sa i mrekulueshëm është Zoti, i lartësuar në fuqi, i madhërishëm mbi të gjithë. Qiejt tregojnë lavdinë e Perëndisë, kupa qiellore shpall veprën e duarve të tij. Njëra ditë i flet tjetrës dhe një natë i tregon tjetrës. Kur Perëndia krijoi gjithësinë, krijoi edhe tokën. Ai e bëri njeriu nga pluhuri i tokës dhe i dha frymë jete. Kështu, në fillim ata e respektonin dhe e nderonin Zotin dhe ishin në harmoni me të. Perëndia i dashurisë krijoi burrin dhe gruan të ngjashëm me veten për të patur miqësi me të. Kjo zgjati deri atë ditë kur djalli e tundoi gruan të haje frutin e ndaluar. Ajo ja dha frutin edhe burrit, i cili bëri të njëjtën gjë. Në këtë mënyrë, njeriu ju kundërvu Perëndis dhe shkoi në rrugën e tij. Për shkak të këtij mëkati, njeriu u nda nga Perëndia dhe u nxor jashtë kopshtit të Edenit. Por Zoti ende e donte njeriun. Ai nuk kishte dashur kurrë që të ndahej nga krijesat e tij. Megjithatë, si mund të ishte Perëndia i shenjtë dhe burimi i drejtësisë së përsosur, nëse nuk gjykonte njerëzimin për mëkatin e tij? Në librin e tij të shenjtë, Perëndia shfaq planin që ka për të shpëtuar botën nga gjykimi. Abrahami ishte një nga të parët që pa shpalosje në këtij plani. Abrahami ishte njeri i drejtë dhe Perëndia i premtoi ta bekonte dhe t'i bënte pasardhësit e tij të shumtë si rrëra e detit dhe si yjet e qiellit. Për ta vënë në provë bindjen e tij, Perëndia i tha Abrahamit të flijonte birin e tij. Abrahami i besoi Perëndisë dhe kërkoi t'i bindej atij. Por, kur ngriti thikën për të vrarë të birin, engjëlli i Zotit e ndaloi. Ai e pa që Abrahami kishte besim tek Perëndia dhe ishte i gatshëm t'i bindej atij. Pastaj, Abrahami pa një dasht që i ishi ngatruar brirët në një kaqubë, dhe ai flijoi dashin si sakrificë për Zotin në vend të birit. Kështu Perëndia i tregoi Abrahamit se një qengj ose një kafshë ngjajshme do të therej për të shlyer për disa kohë mëkatin, derisa Perëndia të siguronte sakrificën e tij përfundimtare për mëkatet e njerëzimit. Meqoftë se mëkati ndante njeriu nga Perëndia, sakrifica do ta lidhte njeriu me Perëndin. Shkrimet e shenjta flasin për atë që do të vijë dhe do të jetë sakrifica përfundimtare për mëkatet e botës. Ashtu si kundër dashi zuri vendin e birit të Abrahamit, po kështu dhe ky
do të vi të zër vëndin e njeriut që njeriu mund të falet. Disa thonë se ky person është Mesia, që do të vi dhe do të pajtoj për sëri botën me Perëndin, njëherë e përgjithmonë. Profetët parashikuan shumë gjëra për Mesin qindra vjet para se ai të vinte. Profeti Isaia parashikoi se lindja e tij do të ishte një mrekulli. Një e virgjër do të lindte një djalë që do të quhej në kuptimin shpirtëror biri i Perëndis. Profeti Mikea parashikoi se Mesia do të lindte në Betlehem. Ndërsa profeti Zakaria parashikoi hyrjen e tij në Jerusalem hipur mbi një gomar, dhe tradhtin që i bëri Juda një nga nxënësit e tij. Isaia profetizoi se çfarë do të bënte Mesia kur të vinte. I vajosur i Zotit do të shpallë lajmin e mirë të varfërve, do të lidh plagën e atyre që e kanë zemrën të thyer. Do të shpallë çlirim për të robëruar dhe do të shpallë kohën kur Zoti do të shpëtoj popullin e tij. Pra, cili ishte Mesia? Në shekullin e parë erdhi një profet që quhej Jezus. Disa menduan se ai ishte profeti për të cilin ishte folur. Ai ishte vallë kështu. Ai përmbushi jeta e tij atë që ishte parashikuar për të. Ai ishte Jezusi më shumë se profet. Ajo që vjen është historia e tij e bazuar në rrëfimet të dëshmitarëve okular, ashtu siç shkruhet në shkrimet e shenjta. Një aktor luan rolin e Jezusit, megjithse asnjë aktor nuk është i denjë për një rol të tillë. Kjo është të bërë që të mund të kuptojmë dhe të përfitojmë nga jeta e Jezusit. Pasi jetoa të gjitha gjërat me kujdes që nga fillimi, po t'i shkruaj si pas radhës, por t'i nderuar i Teofil, që të dish krejt të vërtetën për gjithë çka. Në ditët kur Cezar Augusti ishte perandor i Romës, dhe Herodi i madh mbret i Judes, Perëndia dërgoi engjëllin Gabriel te një e virgjër në qytetin e Nazaretit, dhe emri i virgjëreshës ishte Mari. Mos ki frikë, Mari. Zoti të ka nderuar. Ti do të mbetesh shtatzën dhe do të lindesh një djalë dhe do t'ia dhësh emrin Jezus. Si ka mundësi? Unë jam e virgjër. Shpirti i shenjtë do të vijë mbi ty, prandaj i shenjti që do të lindë prej teje do të quhet biri më të lartit. Mbretëria e tij nuk do të ketë kurrë fund. Dhe Maria shkoi për të vizituar kushërinën e saj Elizabetën, e cila mrekullisht kishte mbetur gjithashtu shtatë zënë. Elizabet, Mari, kushërira Mari. Ti je më e bekuara ndër gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd. Sa po dëgjova për shëndetjen tënde, fëmija nga gëzimi kërceu në barkun tim. Shpirti im e lartëson Zotin, dhe fryma ime nga zëllon në Perëndin, shpëtimtarin tim. Ta një tutje të gjithë breza dhe të më shpallin të lumtur. Do dini të gjithë njerëzit e Nazaretit, se me dekretin e Cezar Augustit, do të kryhet regjistrimi i popullsis në tërë vendin e Galiles dhe të Judes. Të gjithë duhet të regjistrohen me një herë, se cilin e qytetin e të parëve të vetë. Dhe Maria shkoi në Betlehem të Judes për të regjistruar me Jozefin,
të fejuarin. Por për ta nuk u gjend një vend në Betlehem, dhe i vetmi vend që gjetën ishte një shtall e vogël. Në patë krahin ishin disa barin që natën ruanin kopen e tyre, kur engjëlli i Zotit ju shfaq dhe lavdia e Perëndisë shkëlqeu rreth tyre. Sot në qytetin e Davidit lindi shpëtimtari juaj, Krishti, Zoti. Barinë shkuan me nxitim të shihnin fëmijën në posalindur në grasht, dhe ishin të parët që përhapën lajmin e mirë, apo u ngjillin për nënën e virgjër dhe lindjen e shpëtimtarit. Dhe kur kaluan të 8 ditët, pas të cilave ai duhej rreth prerë, ja vunë emrin Jezus, dhe Jozefi dhe Maria e quan fëmijën në Jeruzalem për t'ja paraqitur Zotit. Në tempull ishte një njeri i mirë dhe i përshpirtshëm, të cilit i qezbuluan nga shpirti i shenjtë se nuk do të vdiste para se të kishte parë Krishtin, ai quhej Simon. O Zot, lejo që shëptori të vdes në paqe, si pas fjallës sate. Sepse sytë e mi pa në shpëtimin tëndë, ky fëmijë është i zgjedhur i Perëndisë. Qofshi të dy të bekuar. Pas disa muajsh, familja re u kthye në shtëpinë e vet në Nazaret. Kur Jezus ishte 12 vjeç, Jozefi e Maria e morën dhe e quan në Jeruzalem për festën e Pashkës. Ata u kthyen duke menduar se djalin e kishin me vete, por Jezusi nuk ishte me ta. U kthyen në qytet për ta kërkuar dhe në ditën e tretë e gjetën në tempull të ulur në mes të dietarëve, duke u bërë pyetje. I kujt është ky fëmijë që bën këso pyetjesh? Është nga Nazareti. Menduam se ishte me ne. Lutemi ta falni për kurreshtin e tij. Kushdo që dëgjoi u mahnit. Bir, pse na e bëre këtë? Ja, pyet atë dhe unë me angst po të kërkonim. Përse me kërkonit? A nuk e dini se unë do të merë me punët e atit tim? Dhe ai u këthyë me ta dhe rriti në dituri, 7 e hirë për para Zotit dhe njerëzve. Në vitin e 15 të mbretërimit të perandor Tiberit, kur Pont Pilati ishte qeveritari i Judes, Herodi tetrarku i Galiles, dhe Ana e Kajfa krye priftërim. Fjala e Perëndis ju drejtua Gjonit në shkretëtir, dhe a i e përshkoj gjithë krahinën për rrëth Jordanit, duke predikuar pagëzimin e pendimit për faljen e mëkateve. Iqni dorë nga mëkatët, pagëzohuni! Dhe Zoti që t'u afal me katët. Ashtu si që është shkruar në librin e profetit Isaia. Dikush po thërret në shkretëtirë. Përgatitni udhën e Zotit. Bëni një rrugë të drejt për të. Çdo lugin të mbushët. Dhe çdo mal e kodër të rafshohet. Duke streva, streva të drejtohet, dhe vendet e vështira të rafshohet, dhe të gjithë
do të shohin shpëtimin e Zotit. Si t'ja bëj? Puna tuaj, çfarë duhet të bëj? Ju jell çarprin jesh. Dhe ne pra ç'të bëj? Na ndihmo pra, na thuaj nga të shkojmë. Ai që ka dy këmish, t'ja jap një ati që nuk ka. Dhe ai që ka buk, ta ndaj me të tjerët. Mësues, jemi ta grambledhës. Që duhet të bëjmë? Merni aq sa thot ligji. Në ne që duhet të bëjmë? Qfar të bëjmë? Mos i merni kujt para me forcë. Mos patisni as kënd me kotë. Knaquni me pagën tuaj. Na thuaj, a jeti Krishti? Un ju pagzoj me ujë, por po vjen ai që është më i madh se unë. Unë s'jam i denjë as t'ja zgjedh lidhësat e sandaleve. Ai do t'ju pagzoj me shpirtin e shenjtë dhe me zjarr. Ai mban në dorë lopatën që shin dhe mbledh grurin në ambarin e vetë. Dhe shpirti i shenjtës briti mbi Jezusin, në trajtë trupore si të pëllumbit. Dhe nga qielli erdhi një zë, ti je biri im i dashur, në ty unë jam i kënaqur. Kur Jezusi nisi punën e tij, ai ishte rreth 30 vjeç. U kthye nga Jordani plot me shpirtin e shenjtë dhe shpirti e qoi në shkretëtirë, ku djalli e tundoi për 40 ditë. Gjatë atyre ditëve ai nuk hëngri asgjë. Dhe djalli i tha atij, nëse je biri i Perëndis, i thuaj këtij guri të bëhet buk. Është shkruar, njeriu nuk do të rrojë vetëm me buk, por nga çdo fjalë e Perëndis. Pastaj djalli e qoi në një mal të lartë dhe për një çast i tregoi të gjitha mbretëritë e botës. Unë do të të jap gjithë këtë pushtet dhe pasuri. Kjo më është dhënë mua në dorë dhe unë ja jap kujt të dua. Në qoftë se ti pra më adhuron, do të jetë krejt jotja. Është shkruar, adhuro Zotin Perëndin tënd dhe shërbej gjithnjë vetëm atij. Pastaj djalli e qoi në Jeruzalem e vuri në majën më të lartë të tempullit. Nëse je biri i Perëndis, hidhu poshtë që këtej, sepse është shkruar, Perëndia dhe të jap urdhër engjëjve të vetë të të ruajnë, dhe ata dhe të të mbajnë në duar që këmba jote të mos prek asë një burë. Shkrimi thotë, mos e verë në provë Zotin Perëndin tënde. Thank you.
Pastaj erdhi në Nazaret, ku ishte rritur. Dhe në ditën e shtunë, si e kishte zakon, shkoi në sinagogë. Atje thirrën të lexonte një pjesë nga libri I profetit Isaia. Shpirti I Zotit është mbi mua. Ai më zgjodhi të sjell lajmin e mirë të varfërve. Ai më dërgoi të shpas qërimin të burgosurve dhe dritën e syve të verbërve, për të shtiruar përsëri të shtypurit, dhe për të predikuar se koha ka ardhur që Zoti ta shpëtoj poplin e tij. Flet mirë. Sot kjo pjesë e shkrimit u përmbush, si që dëgjuat të lexuar. U përmbush shkrimi? Vetëm Mesia mund të plotësoj atë premtim. Si mund të adim? Me siguri ju do të më përmendni fjallën e urë. Mjek shëro vetën. Po ashtu do të më thoni, bëj edhe këto gjëra që dëgjuam se I bërë në Kapernaum. Jakub ju them, asnjë profet nuk më pritet në vendin e ti. Me këto fjallë, Jezusi bëri të njohur veten si Mesia. I vajosur I Perëndis, I dërguar për ta shpëtuar popullin e tij. Këta hebrejnë nuk e pranuan si Mesi. Deshën ta hedhnin poshtë nga gjeshkëm, por ai duke kaluar përmes tyre, u largua. Dhe mbëriti në Kapernaum, qytet I Galilesë. Ushtimi romak I vendit ndihej nga do, dhe populli priste me padurim Mesin që do t'i shpëtonte nga tirania. Paqja qoftë me ju. Edhe me ty, Imza. A më mban barka jote, Simon? Pse jo? Mos ka ndërmend të ik? Na thuaj diçka, na fol. Na thuaj diçka. Jezus, na fol. Na ishin njerë dy burra që shkonin në tempull për të lutur. Njerë ishte farise dhe tjetër ishte të agramledhës. Farise u ullë me një anë dhe u lutë. Të falem, o Zotë, që nuk jam lakmitar dhe I pandershëm, a I po moral shumë si të tjere. Të falem ty që nuk jam si a I të agramledhës si që rria tje. Agjeroj dy herë në javë dhe të jap një të dhjetën asaj që fitojë. Por, ta gramlel si qëndron të lartë ti dhe as kokën nuk e ngrisë të drejtë qielit. Por I bin të gjoksit me grush dhe thoshte, Zot, më shirë për mua më katarin. Po u them, se ta gramlel si dhe jo fariseu kishte hirën e Zotit kër u këtuje në shtëpi. Saj që lavdron vetën, do të poshtrohet. Dhe aj që për ullë vetën, do të lartësohet. Shtyje barkën në ujra më të pella. Dhe hidhni rjetat për të zënë peshk. O mësues, u munduam gjithë natën, dhe nuk zum asgjë.
por për fjalën tënde do ta hedh rjetën. Jakob, John! Jakob, John, filli barkën dhe eni të nëndihmoni. Ngutuni! Nuk mundemi, jemi të zënë. Mjafton. Mjafton. Largohu prej meje, Zot, sepse jem katar. Mos ki frikë, tash do jesh peshkatar njerëzish. Ejeni tek unë, mi dëgjoni fjalët dhe do të keni jetë. Kërkoje Zotin derisa ta gjesh. Thirri kur është pranë, i ligu ta braktisë rrugën e ti, dhe i pa drejti të flakë mendimet e ti, dhe le t'i kthehet Zotit. Dhe Zotit do të ketë dhëmshuri për të, sa i do të falë gjithnjë, ti do të shkosh me gëzim dhe paqe do të prijë. Ja po vjen, ja ku është, shiko! Jezus, Jezus, të lutëm shpëto ma bine e vete! Im Zot, kemë shirë! Është vetëm 12 vjetës të poftës, të lutem e me mua! Jajë, më vjen keqë. Jezus! Vajzat të vdicë, mos e vezdes pësusin, më të tjetë. Mos ke frikë, vetëm beso dhe ajo do të shpëtoj. Mos qaj më, nuk ka vdekur, por vetëm po flenë. Vajzë, qohu. Diçka të haj. Ju urdhëroj, mos i tregoni kujt atë që ndodhi këtu. Dhe pas kësaj, ai doli dhe pa një telegram mbledhës, që quhej Matej Levi, që rrinte në vendin e tatimeve. Mëndjek.
Dhe Jezusi shkoi në mal për të lutur, dhe i kaloi natën duke ju lutur Perëndisë. Dhe kur argoi, i përshëndeti 12 prej tyre që i quajti apostuj. Simonin, të cilit ja vuri emrin Pjetër. Dhe Andreun, vëllain e tij. Jakobin. Dhe Gjonin, Filipin, dhe Bartolomeun, dhe Mateun, dhe Tomën, Jakobin të birin e Alfeut, dhe Simonin, që e quanin Zelota, dhe Judën të vëllajnë e Jakobit, dhe Judën Iskariot, i cili u bë tradhtar. Lumju të varfër, sepse juaja është mbretëria e Perëndisë. Lumju që tani keni uri, sepse do të ngopeni. Lumju që tani qani, sepse do të qeshni. Lumju kur njerëzit ju urrejnë, ju mallkojnë dhe ju fyejnë. Kur e shpallin emrin tuaj si të keq për shkak të birit të njerëzit. Gëzohuni atë ditë dhe kërceni nga gëzimi, sepse ja shpërblimi juaj është i madh në qiell, se në të njëjtën mënyrë etrit e tyre i trajtonin profetët. Justin Viet, Statum Viet, Tatum Viet, Nanum Viet, Nizet, Nukama. Stot të thuash, Nukama! Për mirë ju që sot jeni të pasur. Ju e keni patur ditën tuaj. Nuk dashka të jeti pasur, duhet të jeti marë. Mirë ju që tani qeshni, sepse dhe vajtoni e dhe të qani. Mirë ju kur të gjithë njerëzit flasin mirë për ju, sepse një lloj vepruan etrit e tyre me profetët e rrem. Por unë për ju them juve që më dëgjoni, duani armiqtë tuaj. U bëni mirë atyre që ju urrejnë. Bekoni ata që ju mallkojnë. Dhe lutuni për ata që ju keq trajtojnë. Nëse dikush të bie në njërën faqe, ktheja edhe tjetërën. Dhe ati që të merë mantelin, mos e pengote të marrë dhe këmishën. Jepi kujdo që lyp prej teje. Dhe nëse dikush merë gjën tënde, mos kërko të ta kthej. Bëj për të tjerët, ato që do të doje të bënin për ty. Po t'i doni vetëm ata që ju duan, çmerit do të keni nga kjo, sepse edhe mëkatarët i duan ata që i duan, dhe nëse u bëni mirë atyre që ju bëjnë mirë, çfarë merite do të keni nga kjo? Edhe mëkatarët e bëjnë këtë. Si mund t'a prek këtë? Si mund t'i flisë ta asaj? E neveritshme.
Jo, duaj armikun tënd. U bëni mirë dhe jepni hua papritur të kthehet. Dhe shpërblimi juaj do të jetë i madh. Dhe ju do të jeni bitë e shumë të lartit. Sepse ai është i mirë ndaj mosmirnjohësit dhe të prapit. Jeni të mëshirshëm, sikurse dha ati juaj është i mëshirshëm. Na shpëtoi Jezus. Mos gjukoni dhe nuk do të gjukoheni. Mos dënoni dhe nuk do të dënoheni. Falni. Do të tjeni të falur. Na pri rrugës sate, o Zot. Jepni dhe do t'ju jepet, sepse me atë mas që do të mateni edhe ju gjithashtu. Një verbër nuk mund t'i pri një tjetri. Nëse po, atër të dy do të bini në grobë. Pse ti shikon kashle në syrin e vëllajt tënd dhe nuk e shetrau në syrin tënd? Na pri, o mësues! Ti na duhesh, o Zot! Lum nëna që të lindi e të rriti! Më mirë lum ata që dëgjojnë fjalën e Zotit dhe i bindin. Do doja ta njihja. A thua vallë, ky tjet Mesia? Ky farisej e ftoi Jezusin për drek në shtëpinë e vet, dhe Jezusi hyri dhe ul në tryezë. Hajde fëmijë, ikni prej këndej. Më dëgjuat? Ikni. Ata vinë dhe se në gjë pa bërë. Gjitha ajo këtu? Nuk e di. Çfarë po bën ti? Nëse ky njeri është vërtet profet, ai duhet të dinte se kush është grua që po pre. Ai do të dinte për jetën e saj në katare. E di se kush është kjo grua, Simon. Duhet të të dhem diçka. Një hua dhënës kishte dy hua marrës. Njeri kishte borx 500 moneda dhe tjetri 50. Me që asë njeri nuk kishte të paguante, ai u fali borxin të dyve. Cili nga ata do të doj më shumë? Mendoj ai të cili ti fali më shumë. Gjykove drejt. E shë këtë grua. Unë hyra në shtëpin tënde dhe ti nuk me dhe uj për të larë këmbët. Kërsa jo mi leo këmbën me lotë dhe mi fshiju me flokët e saj. Ti nuk më prite me puthje, por ajo qysh se hyri nuk pushoj se puthëri këmbët e mija. Ti nuk më vajose kokën me vaj. Kërsa jo mi vajose këmbët me vaj erkëndshën. Pra ndaj unë po them, mëkatët e saj të shumë të jam falur, pra ndaj ka shumë dashuri. Por kujt i falem pak, tregon pak dashuri. Mëkatët të janë falë. Besimi ju të shpëtoj, shko në faqë. Dhe Jezusi shkonte në përvend duke predikuar dhe duke shpallur lajmin e mirë të mbretërisë së Perëndisë. Me të ishin të 12 dishepujt dhe disa gra, të cilat ishin shëruar nga shpirtrat e këqij. Maria, e quajtur Magdalen. Joana, gruaja e Kuzës, administratorit të Herodit. Dhe Suzana.
Por Herodi, sundimtari romak I Galiles, e futi gjon pagezori në burg, sepse kjo e kishte dënuar martesën e tij me gruan e vëllait të vet. Ha, çfarë zbuluat? Me të arrir tek porta Nainit, erdh një kortesh funeral. I vdekuri ishte I vetmi biri një grua të vej. Jezusi sa pa e pa zemrë e mbush me dhemje. Ai e prekuar kujvole dhe tha, Gjelosh, unë të dhem qohu, pastaj I vdekuri unë ngrit. Dhe Jezusi ja ktheu të emës. Pyte, I thoni, a jeti ai që Gjoni tha se duhet të vi, apo duhet të presim një tjetër? Suës. Suës. Gjan pak zori na dërgoj për të pyetur. Jeti ai që duhet të vi? Apo të presim një tjetër? Shkoni dhe thoni Gjoni që keni pare dhe gjuar. Të verbit po shohin, të qalet ecin, lum ata që nuk kanë dyshim për mua. Të lutëm më ngret. Në shpatullat e mija. Ta neshe? E sho Jezusin! Një mbjellës doli të mbjell farë, dhe ndërsa po mbilte një pjesë I ra gjatë rrugës dhe u shkel, dhe zogjtë të qiellit e hëngrën. Një pjesë tjetër ra në gurishte, dhe sa po mbiu u tha për munges lagështire. Një pjesë tjetër ra ndër ferra, ferrat u rritën bashkë me bimet, dhe u azun frymën. Kurse një pjesë ra në tokë të mirë, dhe bima mbiu dhe dha frytë. 100 fish. Mësues, pse flet më shumë për ty rasa është që tu ma gjendet pranë? Juve jo është dhënë të njëni misterin e mbretërisë përëndis. Por të tjerëve me anë të shumë tyrave, që ata duke shikuar të mos shohin dhe duke dëgjuar të mos kuptojnë. Ky është kuptimi I shumë tyrës. Fara është fjala e Perëndis. Farat që ka rënë për gjatë rrugës janë ata që dëgjojnë, për pastaj vjen djalli dhe u merr fjalën nga zemra e tyre, që ata të mos besojnë dhe të mos shpëtojnë. Farat në vigurisht janë ata që kur dëgjojnë, e presin fjalën me gëzim. Por ata nuk kanë rënjë, besojnë për një farë kohë, por në qastin e sprovës, të rrhiqen. Farat që kanë rënë ndër ferra janë ata që e dëgjuan fjalën, por u azun frymën, shqetësimet, pasuritë dhe knasitë e kësaj jete, dhe nuk arrinë të piqen. Por farat që ranë në tokë të mirë, janë ata që pasi e dëgjuan fjalën e ruajnë me zemër të ndershme dhe të mirë, dhe japin fryt me qëndrueshmëri. Askush pasi të këndesur lampë nuk e mbulon me njën, apo nuk e vënë në shtrat, por edhe mbi mbajtëse, që ata që hynë të mund të shohin dritë. Qka është fshehur do të dalë në shesh, dhe që është mbuluar do të gjendet, dhe do të nxirret në dritë. Prandaj, tregoni kujdese si dëgjoni, sepse ati që ka do të jepet edhe më shumë. Kurse ati që nuk ka, do të hiqet edhe ajo që ai kujton se e ka. Mësues, nëna jote dhe vëllezërit e tu janë atje jashtë dhe duan të të shohin. Nëna dhe vëllezërit e mi janë ata që dëgjojnë Zotin dhe I binden.
Një ditë ndodhi që Jezusi hipi në një barkë bashkë me dishepujt e vet dhe u tha, të kalojmë në bregun tjetër të liqenit. Dhe ata u larguan nga bregu. Atë e zuri gjumi. Pastaj lundruan drejt krahinës e Gadareas, që ndodhet përballë Galilesë. Jezus, biri më të lartit përëndi, qka mes me edhe teje, të lutëm, mos në mundo. Si e ki emrin? Legion, zëtë, të lutëmi, mos në që në humënerë, në le të hymë. Në tufën, e derave, hej, sa uni, sa, atëherë djajtës i dolën nga i njeri, sa uni, hynë në derë. Magjistar, ik nga ky vend, në le, shparu që këtej. Do të përcjellën nga do që të shkosh. Më lërë të vi me ty. Këtheu në shtëpi, dhe trego që ka bërë Zoti për ty. Jezusi dhe dishepujt e ti u tërhoqen në Betsaidë. Por turmat mësuan për këtë dhe ndoqen. Më vonë, atë pasdite, Pietri i tha. Mësues,
nisë turmën që të shkojnë në përfshatra e në përfushat për rëh, që të gjej stre dhe ushim. Këtu jemi në një vend të shkret. U jep një vetë diçka të hanë. Po ne nuk kemi tjetër veç 5 bukë e 2 peshqë. I bekuar je o Zot, Perëndia ynë, mbret i gjithësisë, që na sjell bukën nga toka. Kjo është një rekuj? E pa besueshme. Kushton turmat se jam unë? Disa thonë se ti e Gjon Pagzori, të tjerët se ti e Elia, dhe të tjerët njën nga profetet e lasht që është rinjallur. Po ju, kushtoni se jam? Ti e Mesia i Zotit. Nuk duhet të tregoni askujt. Birit të njeriut i duhet të vuaj shumë dhe të dëbojnë. Atët do të avrasin. Por ditën e tretë do të rinjallet. Do të vidi kush pas meje. Unë do të vi pas teje, mësues. Por së pari, me leo të shkoj të përshëndetem me familjen time. Kushdo që fillon një punë e pastaj kthehet të shoh prapa, nuk e ka vendin e mbretërinë e Zotit. Nëse dikush do të vi me mua, ai duhet të harroj veten. Të marrë çdo ditë kryqin e vet dhe të më ndjek. Sepse kush do të shpëtoj jetën e vet do ta humbas. Por kush do ta humbas jetën e vet për shkakun tim do ta shpëtoj. E pra çdo bi do të ketë njeriu, po të fitoj tërë botën dhe të humb shpirtin. Nëse dikujt i vjen turp për mua dhe mësimet e mia, edhe birit të njeriu do të vi turp për të kur të vi në lavdin e vetë, dhe në lavdin e atit e engjujve të shejtë. Në të vërtet po ju them, janë disa këto që nuk do të shijojnë vdekjen para se të shohim mbretërinë e Perëndisë. Pastaj Jezusi mori me vete Gjonin, Jakobin dhe Pietrin, dhe unë gjitë në malë për të lutur.
Dhe derisa po lutej, pamja e fytyrës e tij ndryshoi dhe veshja e tij u bë e bardhë dhe ndritshme. Papritmas dy burra po bisedonin me të. Ata ishin Mojsiu dhe Elia, të cilët u shfaqin në lavdinë e qiellit. Ti do ta përmbushësh qëllimin e Paradisë. Ti do të vdesësh në Jeruzalem. Dhe ndërsa këta po largoheshin, Pietri i tha Jezusit: Psues, për ne është mirë të rrim këtu. Le të bëjmë pra tri çadra. Një për ty. Dhe derisa Pietri po fliste kështu, një për Mojsiun dhe një për Elin. Erdhi një re që i mbuloi në hijen e vet dhe dishepujt i zuri frika. Dhe një zë doli nga reja duke thënë: Ky është biri im, i zgjedhuri, dëgjojeni atë. Shikoma djalin tim. Të lutëm, ndimoje, të lutëm. Të është i vetëmi që kam. U jam lutër dishepujve të tuta dhe bojen. Por ata nuk munden. O brez mos besues dhe qëroditur. Deri kur do të jem me ju dhe deri kur do t'ju duroj. Sile djalin këtu. Mësa të lutemi, si që kam suar gjoni dishepujt e vetë. Kur të lutemi, thoni, a ti ynë që je në qjell, u shejtroft emri ytë. Artë në bretëria jote, u bëv vullnet ytë si në qjellëve në tokë. Na jep bukën tonë të përditshme, dhe na i falë me katët tona, ashtu si ne i falim fajtore tanë, dhe mos lejo të bijem në të ndimë, por na shpëton dhe i liku. Lypni dhe do t'ju jipet. Kërkoni dhe do të gjeni. Trokitni dhe do t'ju hapet dera. Sepse kush do që lyp merë, dhe kush kërkon gjenë, do t'i hapet ati që troket. Cilin nga ju është baba i tillë që po t'i kërkoj pesh djalin? Jep një gjarpër. Ose jep një akrep, po t'i kërkoj një vezë. Nëse ju që jeni të këqij, dini t'u jep një gjërat e mira fëmijëve.
Aq më tepër ati juaj, qiellor, do të dhuroj shpirtin e shejt atyre që e kërkojnë. Prandaj po ju them, mos u shqetësoni për jetën tuaj se çfarë do të hani. As për trupin se çfarë do të vishni. Jeta vlen më shumë se ushqimi, dhe trupi më shumë se veshja. Vini re korbat. Ata nuk mbjellin e nuk korrin, nuk kanë as qilare as hambar. E me gjitha të Perëndia ju shqen. E pra ju vleni më shumë se zogjt. Cilin nga ju me shqetësimin e ti, mund të zgjas jetën e vetë? Kur nuk jeni në gjendje të bëni as kaq, përse shqetësoni për të tjera? Veni re si rriten zambakët. Ata nuk punojnë dhe nuk tjerrin. As Solomoni me gjithë lavdinë vetë nuk që i veshur si një nga ata. Nëse Perëndia vesh kështu barin që sot është në fush dhe nesër hidhet në fur, aq më tepër do t'ju vesh ju. O njerëz besim pak. Na shto besimin. Po të kishit besim sa një kokër sinapi, do të mund t'i thoni këtë imani. Shkullu me gjithë rënd dhe mbilu në det, dhe ai do t'ju bindej. Është pa mundur të mos ndodhin të ndime më kati, por mira i përfajtë të cilët vinë. Për të të ishte më mirë t'i varni në qafë një gur mulliri dhe të hilni në detë, sa të shtyjë në më katë një nga këta të vegjel. Kujti për njanë mbretëria e Perëndis, i njanë kokrës e sinapit, që një njeri e merë dhe hedhë në kopshtin e vetë. Pastaj ajo rritët dhe bëhet pemë, dhe zogjë bëjnë qerdhe në degët e saj. Se marrvesh do se çfarë do të thot. Përse hani dhe pini bashkë me ta gramlevet dhe mkatar? Nuk janë të shëndosh ata që kanë nevoj mjek, por të sëmurët. Nuk erdha ti thërras të pëndohen të drejtit, por më katarët. Në fol pra për mbretërin, të tjera gjëra ka? Mos ki frigo, grigje vogël, sepse ati tuaj i pëlqeu t'ju japë mbretërinë. Shitni pasurinë tuaj dhe u jepni të varfurëve. Bëni për vete trasta që nuk vjetrohen, një thesar të pashtershëm në qiell. Ku vjellësi nuk arrin, dhe ku tenja kur nuk bren. Sepse ku arrin thesari juaj është dhe zemra juaj. Grua, ti e liruar nga lingata jote. Shiko, ajo shërua, kjo është mrekulli. Shiko, ajo shërua, e janë i të shihni. Lavdrua, qovë zotit. Ka 18 vjetë që bujo. Zotit ruaj, rabi! 6 janë ditët kur duhet të punohet. E janë i prana ato ditët të shëroni dhe jo në ditën e shtunë. Ju hipokrit, a nuk gjithë se cilin nga ju të shtunëve ta qoj për të pirë ujë kaune vetë ose gomarin? Ja ku është kjo bije Ibrahami që satani e mbajti në pranga tash 18 vjetë. A nuk duhet shliruar të shtunën?
Mësuesi mirë, ç'duhet të bëj për të trashëguar jetën e përjetshme? Përse më quan të mirë? Askush nuk është i mirë pos Zoti. Ti i nje udhrimet. Mos shkel kuror, mos vrit, mos vill, mos thuaj dëshmi të rreme. Ndero atin dhe nënën tënde. Të gjitha këto urdhërime i kam zbatuar që nga rinia. Të mungoni një gjë që duhet bësh. Shit gjithçka që ke dhe jepju të varfërve, dhe do kesh thesar në qiell. Pastaj e jam ndiq. Por ne jemi tregtar, të pasur. Sa vështirë për ata që kanë pasuri të hynë në mbretërinë e Perëndisë. Sepse është më lehtë që një deve të kalojë nëpër vrimën e gjilpërës, se sa i pasurit të hynë në mbretërinë e Perëndisë. Po kush pra mund të shpëtohet? Gjërat e pamundshme për njerëzit janë të mundshme për Perëndinë. Kur do të vijë saktësisht mbretëria e Perëndisë? Mbretëria e Perëndisë nuk vjen në mënyrë të dukshme. Thas nuk mund të thuhet, ja, këtu, ose ja atje. Sepse mbretëria e Perëndisë është brenda jush. Do të vijë koha kur ju do të dëshironi të shihni një nga ditët e birit të njerëzit, por nuk do ta shihni. Si rufeja që veton dhe ndriçon qiellin nga njëri skaj në tjetrin, do të jetë biri i njerëzit në ditën e tij. Por më pari duhet të vuaj shumë dhe të hidhet poshtë nga njerëzit e kësaj gjenerate. Është më lehtë që të mbarojnë qielli dhe toka, se sa të bjerë poshtë qoftë edhe një pikë nga ligji. Ju them se shumë profet dhe mbretër dëshiruan të shohin atë që ju shihni, por nuk i pan. Të dëgjojnë çfarë ju po dëgjoni, por nuk i dëgjuan. Ç'dua të bëjmë? Çfarë thon shkrimet? Si shpjegon ato? Duaj Zotin tënd, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë forcë dhe me gjithë mendje. Edhe të afërmin tënd për si vetë vetën. Këtë drejt, vepro kështu dhe dhe të rosh. Kush është i afërmi im? Jo këta ushtar. Po Cezari? Një burë zbristi nga Jerusalemi për në Jeriko, dhe kusarët e sulmuan, e zhveshën, e ranë, dhe e lanë gati të vdekur. Rastisht një prift po zbritte në për të njëjtën rrugë. E pa atë burë dhe vazhdoj tutje në anën tjetër. Po ashtu dhe një levit, kur arriti aty, erdhe e pa dhe vazhdoj tutje në anën tjetër. Por një samaritan që po udhëtonte, i kaloi afër e pa dhe pati dhimbshuri. Basi u afrua, ja lidhi plagët duke ja larë me vaj dhe me verë. Pastaj e vuri mbi kafshën e vet, e çoi në një bujtin dhe u kujdes për të. Dhe të nesërmen para se të nisej, ja dha bujtinarit 2 monedha argjenti, duke i thënë, kujdesu për të, dhe që të shpenzosh më shumë do të japë kur të kthehem. Cilin nga këta tre pra, të duke se që i afërmi ati që ra në duart e kusarëve? Ai që ishte i më shirëshëm. Shko bëjë dhe ti ashtu. Ah, i lene fëmi të vegjel të vinë të kun dhe mos i pengoni, sepse tyre është në mbretëria e Perëndisë. Në të vërtet po ju them, sa i që nuk e pranon mbretërinë e Perëndisë si një fëmi i vogël, nuk do të hyjë atje. Kushdo që mirëpret këtë fëmijë në emrin tim, më ndëron mua. Dhe kushdo që më ndëron mua, ndëron atë që më dërgoi. Sepse më i vogli nga ju është më i madhi. Kalon Jezusi nga Nazareti. Jezus! Jezus!
Jezus! Piri Davidit! Kim që irë për mua! Qëfar dëshërën të bëj për ty? Dua të shoh për sëri! Atëherë shi, besimi ju të shëroj. Unë shoh! Unë për shoh! Unë për shoh! Ndërsa shkonte në Jeruzalem, turma të mëdha njerëzish i dinin kudo për para. Njerëzit i kërkonin t'ju tregonte rrugën e shpëtimit dhe t'ju mësonte më shumë për mbretërinë e Perëndisë. Ky njeri është me të vërtet profet. Zoti dhe mësuesi im, po shpëto! Lavdruar qoftë Zoti! Na tregon rrugën e vërtetë, Zot. Njerëzit po fillonin ta pranonin atë për Zot dhe mësues. Në Jeriko ishte një tagrambledhës që quhej Zake. Ai dëshironte aq shumë ta shihte se kush ishte Jezusi, saqë hipi në një pemë për të qenë mbi turmë. Ai është tagrambledhësi. Zbrit poshtë, Zake. Sot do të rrinë në shtëpinë tënde. Tek unë? Po kush do të shkojë në shtëpinë e tij? Ka Zakeu Jezusi. Dëgjo, unë u japë gjysmën e pasurisë time të varfërve dhe po të ke marë ndonjë gjë nga ndonjëri me mashtrim, do këta këthej katër fishë. E pa mundur, ta grandezit e këthej tokë nuk besoj. Sot në këtë shtëpi ka hyrë shpëtimi, sepse dhe ky është bir i Abrahamit. Biri njeriu të erdhi t'i kërkoj dhe t'i shpëtoj të humburit. Të gjani, ne po shkojmë në Jerusalem, dhe të gjitha ato që i shkruan profetë për birin e njeriu dhe të përmbushen. A i pra do të dërzohet paganëve, do të fyhet, do të poshtrohet dhe do të apështyjnë, do të fshikullojnë dhe do të vrasin. Por në ditën e tretë, do të ringjallet. Ndonë se Jezusi e dinte se do të vritej për mëkatet e njerëzimi, a i mori udhën për Jeruzalem. Shumë njerëz u gëzuan me ardhjën e ti dhe e shpallën mbretin e tyre. Shepujt e tu të heshtin. Unë po ju them se nëse këta do të heshtin, gure do të përtesnin. Pashin e qjeru dhe laftimet e lartë.
Dhe kur Jezusi për i afroi Jeruzalemit, a i pa qytetin dhe qau për të. Asikur, këtë ditë të njëje rrugën e paqës, por nuk arritë të shohësh dot atë. Do të vinë ditët kur armiqtë e tu, do të qarkojnë me lef, do të rrethojnë, do të zënë nga të gjitha anët, dhe brenda këtyre mure do të vrasin. Ty dhe fëmijët e tu, dhe zë të lënë në ty gurë mbi gurë, sepse ti nuk e ke njohur kohën kur je vizituar. Tempulli i shenjtë në Jeruzalem ishte bërë qendër tregtie, në vend që të ishte vend i lutjes. Pes, gjasht, ta, pet, nan, rjet, një më rjet, dë më rjet, tre më rjet, katër më rjet, pesë më rjet, gjasht, shtet, nëdhëm bujt, një zë, njështë një, njështë dë, njështë tre, njështë katër, njështë pes, njështë gjasht, njështë shtet. Shtëpia ime është shtëpi e lutjes, por ju e bët shpellë kusarësh. Në të një marë kafshët, ndaneni, ndaneni! Kundërshtimi shtohej në mesin e disa krerëve politik dhe fetar, sepse populli po e shpallte Jezusin mbret. Kam dëgjuar se shumë kusht tashmë e quan atë mbret. Mbret? Mbret lypsesh, lavirësh dhe kusarësh kemi parë të tillë edhe më parë. Ata vinë, shtrojnë kërkesat e tyre e ikin, janë haruar. Mos jeni të verbër, dëshepojt po i shtohen për ditë. Populli e admiron. Dhe e quan atë mbret. Dua bëj një vërejtje. Nëse ky njeri kërcënën paqen, do të përgjigjeni ju. Do shta ka të drejt. Është koha ti dalim para Galileasit. Dhe deri sa pjesa hipokrite e shkruesve dhe farisenjve sulmoj gjithnjë më shumë nga i, aq më tepër shtohej numri i hebrejve që ndiqnin. Po ashtu rritej edhe kundërshtimi i atyre që ai dënonte. Pastaj në tempull, Jezusi pa një të vetë të varfër që qiti dy pare të vogla. As mund të japësh më shumë? Po ju them, se kjo e ve e varfër ka qitur më shumë se gjithë të tjerët, sepse të gjithë këta dhe nga të prica e pasurisë të tyre. Kurse ajo, në varfërinë e saj, dha gjithë shka që kishte për të jetuar. Na thuaj, me që të drejtë e thua këto gjëra, kush të dha këtë pushtet? Edhe unë për ju pys një gjë. Më thoni, pagëzimi i gjonit vinte nga Zoti apo nga njerëzit? Ose ti themi? Po ti themi prej Zotit. Ajë do të thot atëherë, pse nuk e besuat gjonin? Kurse po ti themi nga njerëzit, gjithë popli do të na vras me gurë. Sepse janë të bindur se Gjoni ishte profet. Nuk e dim se nga vinte. Asun pra nuk po ju them se me që pushteti bëj këto gjera. Dikur një njeri mbolli një vresht, u abesoj disa vreshtarëve, dhe i ku largë për një kohë të gjatë. Kur erdi koha e të vjelave, dërgoj një shërptor atje,
që t'ja pjesën e vetë nga prodhimi I vreshtit. Por veshtarët e rahën në të dhe e këthujen duar thatë. A I dërgoj një shërptor tjetër. Por ata pasi e rahën dhe e shanë, edhe atë e këthujen duar thatë. A I dërgoj dhe një të tretë. Por ata e plagosin edhe atë dhe e përzunë. Atëheri Zoti vreshtit thatë. Çfarë duhet të bëj? Do të dërgoj djalin tim të dashur. Me siguri do ta respektojnë. Por veshtarët kur e panë, thanë me dystyre. Ky është trashëgimtari. Ta vrasim që trashëgimia të na mbetet neve. Vazhdo, vazhdo. Kështu e nxorën jashtë vreshtit. Dhe e vranë. Çdo të bëj pra këtyre I Zoti I vreshtit, Ai do të vijë, do t'i vras vreshtarë dhe do t'u aja vreshtin të tjerve. Atëherë që kuptim ka ky shkrim? Guri që ndërtuesit e kanë hedhur poshtë, u bë guri I qoshës. Kushdo që do të bjerë mbi këtë gur, do të bëhet cop, cop. Dhe ai mbi të cilin do të bjerë guri, do të dërmohet I tëri. Mësues, ne e dim se ti flet dhe mëson drejt. Dhe që nuk je as pak I anshëm, por mëson të vërtetën rreth vullnetit të Zotit për njeriu. Na thuaj, a është e lejushme për ne t'i paguajmë taksën Cezarit apo jo? Ke kujdes, Zot, don të të provokoj. Më tregoni një monedhë. Emri dhe fëtyre e kujt është kjo? E Cezarit! I jep një pra Cezarit, atë që I përket Cezarit, dhe Zotit, atë që është e Zotit. Tani erdhi dita e ndormëve, kur duhet therur flijimi I Pashkës. Dhe Jezusi dërgoi Pietrin dhe Gjonin për të bërë gati darkën e Pashkës. Kam pasur dëshirë të madhe të ha këtë pashkë bashkë me ju para së të vuaj. Sepse ju them, se nuk do të ha më të tila derisa ajo të plësot në mbretërinë e Perëndisë. I bekuar je o Zotë, mbreti gjithësisë, që sjell fryt nga hardhia. Merreni këtë dhe ndani me disi jush. Ju them se nuk do të pi më nga fryti hardhis derisa të vijë mbretëria e Perëndis. Bekuar je o Zot, mbreti gjithësis, që na sjell bukën nga toka. Kjo është trupi im që është dhënë për ju. Bëni këtë në përkujtimin tim. Kjo kupë është beslidhja e re në gjakun tim, që është derdhur për ju. Por ja, dora e atij që më tradhon është me mua në trojezë. Sigurisht biri njeriu duhet të vdesë siç është caktuar, por mirë ai njeriu me anë të cilit është tradhuar. S'ka mundësi, nuk do ta bëja këtë kurrë. S'ka mundësi, jo, unë nuk jam. E pamundur. Siguri, s'jam unë. Pyete se për cilën e ka fjalën.
Më i madhi ndër ju letet si më i vogli. Dhe ai që drejton si ai që shërben. Kush është më i madh? Ai që është në troez? Apo ai që shërben? Pa dyshim, ai që rrin në troez. E pra unë jam me disjush, por si ai që shërben. Dhe ju jeni ata që qëndruat me mua në sprovat e mia. Dhe unë ju caktoj mbretërinë, ashtu si më ka caktuar ati im, që ju të hani e të pini në troezën time, në mbretërinë time. Dhe të uleni mbi frone për të gjykuar të 12 fiset e Izraelit. Atëherë pra nuk paska tradhtar. Simon, Simon shiko, Satani ka kërkuar t'ju verë në sprovë. Duk jo shoshitur të gjithë ashtu, si shoshitët gruri. Por unë jam lutur për ty, që besimi të mos paket. Dhe ti kur të jesh këthyër, forco vlazërit e tu. Zot, unë jam gati të shkoj me ty edhe në burg, edhe në vdekje. Pjetër, unë të them, se sot gjeli nuk do këndoj, para se ti të kesh muhuar tri herë së më nje. Kur ju dërgoha pa trasta, pa thes dhe pa sandale, a ju mungoj gjë? Jo, asnjë gjë. Po tani kush ka një trasle të marrë me vete? Dhe kush nuk ka shpatë, le të shes robën e vete ta blej një? Sepse unë për ju them, është shkruar në shkrimet, dhe ai u radhit në dërkeq bërësit, dhe që shkruar për mua po plëtsohet. Shiko, ja dy shpata, zotë. Lereni këto. Dhe këshili i pleqve u tubua për të parë se si mund të heqnin në qafet Jezusin. Pastaj Satani hyri në Judën, të quajtur Iskariot, i cili ishte ndër të 12-të. Ai bëri komplot me krye pleqt për të zënë Jezusin. Jezusi la Jeruzalemin dhe u nis për tek mali i ullinjve për të lutur. Lutuni të mos bini në tundim. Juda Iskarioti e tradhëtoi Jezusin për vetëm 30 para argjendi. Jezusi e dinte se çasti i vdekjes së tij për mëkatet e njerëzimit po afrohej. Dhe ai lutej. At, po të duash, largoj këtë kup nga unë. Me gjithatë, mos u bëvë vullnetin për jytë. Atëherë ju shfaq një engjël nga qielli për t'i dhënë forcë. Dhe djersa e ti për i bëhej si gjak i mpiksur që bie për tokën. Se po fleni. Qohuni. Dhe lutuni të mos bini në tundim.
jud. A me të pusur po të ratëm birin e njerë jud. Zot, a tu bije me shpat! Merni, arrestajeni! Njëhë me këto. Shmrekulli! Keni dalë kundër meje me shpata dhe me shkopisi kundër një kusari. Kur unë zdo dit isha me ju në tempull, ju nuk vut kur dorë mbi mua. Por kjo është ora juaj. Kur pushteti arsire sundon. Merreni! Rujeni mirë. Ushtarët e morën dhe e quan në një obor ku e përqeshnin si mbret i Juden. Lasuaj që që fatë të ndonë! A do të nash pëtosh, madhëri? A do të nash pëtosh? Edhe ky ka qenë me Jezusin. Grua, unë as që njoha të. I kam parë bashkë. Si të duke të mbarësh nga dikur tjetër, ha? Dhe ti e njëri për i tyre? Jo, nuk jam. Nuk ka dyshim se ky njeri ishte me Jezusin, sepse edhe ky është Galileas. Ik tani! Unë nuk e di për çfar po flet. Jezusi u kthye dhe e shikoi Pietrin. Dhe Pietrit ju kujtua fjala që i kishte thënë Zoti. Para se të këndoj i gjeli, ti do të më mohosh tri herë. Zot, t'lutë, bëja të që duhet, në pajti me madrinë e fuqistë të. Ti, që i ke falur etër i tanë kërë më ngritën kundër fjallës tënde. Ti, që u zemrove në ta, ti nuk i shkatrove ata, për shkak të dashurisë tënde për ta, dhe për hirë të beslidhjes e besimit. Ti, i kurseve. Kushtëra, gjeje? Profetizon, kushtë të bjerë? Mjap! Mjap, po ju them, sileni për para këshillit. Etë! Këshilli fetar i pleqve u tubua për ta marrë në pyetje Jezusin.
Na thuaj, a je ti Mesia? Po t'ju thoja, nuk do t'a besonit. Dhe si kur t'ju pyesja, ju nuk do të me përgjigjeshit. Por të shetutje biri njeriu do të ullet në të djathën e të gjithë fuqishmit. A jeti biri Perëndis? Ju thoni se jam. Kjo është blasfemi? Si mund ta thot këtë? Nuk jam i sigurt se kjo është blasfemi. Po po, kjo është me vërtet blasfemi. Pajtor! Ne vete dëgjuam se që tha. Ta qënë të Pilati. Po, merëni, shporëni që këte. Po, po, merëni. Shporëni të Pilati. Hajdo të dish të bëjmë të. Vetëm të Pilati. Ec! Atëherë e quan para Pont Pilatit, sundimtari më i rreptë romak, i cili ishte përgjegjës për kryqëzimin e mira njerëzve. Çka kërkoni këtu në këtë orë të mëngjesit? E zung të njeri duke frëzuar popullin. Ai ka shkaktuar rrëmujin në tregun e tempullit. Cili do të jetë ndëshkimi i tij? Tenani! Unë nuk e shoh asnjë arsye ta dënoj këtë njeri, asnjë. E gjetëm fajtor. I thosh të njerëzit të mos i pagunin taksa perandorit, duke shpallur veten me si. Mbret. Mbret? A je ti mbreti i judenjive? Ti po thua. E nisi nga Galilea dhe tani ka ardhur këtu. Në Galile? A është ky njeri i Galileas? Atëherë, le të merret Herodi me te. Ai është ende këtu në Jeruzalem, apo jo? Çonja Herodit. Kush po thua se je ti? Kush janë ata që ti i quan dishepuj? Shumë vetë thonë se ti mund të bësh mrekullira. Bëjë një për mua. Im gjatë, a e ka prishur tërë popullin, a e quan vetën mbret. Kënjeri? Mbret? Madhëri? Goditin i mirë. Ja këtëni Pilatit. Kjo është krahina ti. Ky njeri s'ka bërë gjë për ta merituar vdekjen. Pasi të fshikullojmë, do t'a lirojmë.
Ju jeni të obliguar të lironi një njëri për ne për këtë fest. Na liro barabën. Barabën. Dhe na hiqë qafet këtë. Barabën. Na jep barabën. Por ata vazhduan të përtisnin me sa zë që kishin se Jezusi duhej kryqëzuar. Andaj Pilat ja shqiptoi dënimin me vdekje Jezusit. Ai e liroi Barabën, atë që deshën, që ishte burgosur për trazira dhe vrasje, kurse Jezusin u dha për ta kryqëzuar. Simoni nga Kirena, zotri. Aprau këtu. Kote litar! Ti, barki. Nisuni, esni. Rukje. Lark. Lerate. Hapni ulla tje! Ikni! Shtyuni! Darkoa hundi! Ne qajmë për ty, Zot. Ne vajtojmë, pije këtë. Pi. Pi, Zot. Pi. Bjetë e Jerusalimit, mos qani për mua, por qani për vetën dhe fëmije tuaj. Sepse nëse bëhet kështu kur druri është i njom, gjithë të bëhet kur të thahet. Zoti të ndihmoft. Ne të të lutemi për ty. Etni. Tu posht, etni. Shpejt. Dhe shpejt. Tani ti, etni. Vazhdoni, vazhdoni, me shpejt, etni. Me shpejt. Hajde. Etni. Vazhdoni për para. Shpejt, dhe vizdi. Thank you.
punituarve! Faliat. Sepse nuk e din se ç'bajnë. Ka shpëtuar të tjerë, le shpëtoj tash vetën. Po, shpëton vetën nëse je Mesia. Zbrit nga kryqi! Na tregon një nga mrekullitit tua! Dhe Jezusi u kryqëzua midis dy hajdutëve, si pas profecis, si që kishin parashikuar profetet e Perëndisë qindra vjetë më parë. Kjo nuk është veshje e zakonshme mistikesh. Tu, mshoj, mos e shqy, kam një ide, hedhim short për të. Hajde të hedhim short, të hedhim. Sa të bësh me të tani kur fitove? Për mbi krye i vun një mbishkrim ku thuhej: Ky është të mbreti i judenjve. Nëse jem mbreti judenjve, shpëto veten. Ti, Mesia, shpëto vetën dhe neve. S'ke frik nga Perëndia, ai mori të njëjtin dënim.
Si ti, por ai s'ka bërë asnjë të keqe. Kujtoha për mua, Jezus, kur t'kthehesh si mbret. Unë të premtoj. Sot ti do të jesh në parajs me mua. Ishte mesditë dhe një errësirë e mbuloi gjithë vendin deri në orën 3. Dhe perdja e tempullit u nda në mes. Atë. Në duar tua. Po e dorëzoj shpirtin tim. Atëherë centurioni, kur paqë të ndodhi, përlevdoj i Perëndin duke thënë: Lavdi Zotit, me të vërtet ky ishte njeri i drejtë. Jozefi i Arimates, anëtari këshillit fetar, që nuk ishte pajtuar me këtë veprim, mori leje nga Pont Pilati për ta vënë trupin e Jezusit në një varr para se të perëndonte dielli. Kohë kur fillon e shtuna, dita e adhurimit. Na fal, ne po përcjellim trupin e Zotit ton. Mirë se vini të gjithë, por shpejtani, pa afrohet e shtuna. Të dielën shumë heret, ato erdhën të gvari me erëra të mira e vajra që i kishen bërë gati. Dhe gjetën që guri ishte rëfullisur nga vari, por kur hynë, nuk e gjetën trupin e Zotit Jezus. Se e kërkoni të gjallin midis të vdekurve, ai nuk është këtu.
parashtrin gjallur, kujtoni si u foli kur ishte ende në Galile. Biri njeriut do të dërzohet në duar të njerëzve më katar, do të kryqëzohet dhe do të ringjallet ditën e tretë. Dëgjoni, burri ishte rrëkullisur. Ne hymë, por trupi i Zotit ton nuk ishte. Çfar, trupi Zotit ton nuk ishte aty? Dhe, dy bura u shfaqën, e engjë ndrinin, por si djeli, dhe na than. Pse kërkoni të gjallin, midis të vdekurve? Është e vërtet. Na besoni. Na besoni. Me i pam, shkoni shidja dhe ju. Varisht i zbrazët, Zotë ju nuk ishte aty. Pjetër, ti duhet të na besosh. Jezusi ju shfaqe dhe dy dishepujve të ti. Ata u këthyen me gëzim dhe u a than të tjerëve. Zoti u ngjall me të vërtet. Ju shfaqe Simonit. Ne nuk e njohëm. Sa ishim u dhe thjo. Kur ndau bukën, atër e njohëm. Ne e maus, sa që di që ka vajtur atje. Paqja me ju. Pse jeni shqetësuar? Dhe pse në zemrat tuaj po lindin dyshime? Shihni, duar dhe këmbët e mia, sepse unë jam vetë, më prekni dhe shikoni. Sepse një shpirt nuk kam mishë e eshtra, unë kam. Këto janë gjërat që ju flisja kur ende isha me disjush. Se të gjitha gjërat që janë shkrua lidhur me mua nga profetet dhe psalme duhet të plëtsoheshin. Kështu është shkruar, që Mesia duhet të vuante dhe të ngjallej së vdekurit ditën e tretë. Dhe në emër të ti, të predikohen pendimi dhe falja e mëkateve ndër të gjithë popujt, duke filluar nga Jeruzalemi. Dhe ju jeni dëshmitarët e këtyre ngjarjeve. Dhe unë po dërgoj mbi ju premtimin e Atit tim, por ju qëndroni në qytet, derisa të veshëni me pushtet nga lartë. Zoti ju bekoft dhe ju ruajt. Mua më është dhënë çdo pushtet në qiell e në tokë. Shkoni pra dhe bëni dishepuj nga të gjithë popujt duke i pagzuar në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit të Shenjtë. Dhe duke i mësuar të zbatojnë të gjitha gjërat që unë ju kam urdhëruar. Dhe ja, unë jam me ju gjithë ditët, deri në mbarim të botës. Në shkrimet e shenjta, Perëndia ka thënë se Mesia do të vinte për të qenë shpëtimtari i botës. Jeta e Jezusit dëshmon se ai ishte vërtet profeti për të cilin u fol.
Isaia profetizoi, e virgjira do të mbetit shtatë zëna dhe do të lindë një djalë. Sheku i më vonë për mbushtja kësaj profecie ishte lindja e Jezusit. Shkrimet e shenjta thonë se i shenjti që do të lindë do të quhet biri i Perëndis. Kjo do të thotë se Jezusi ishte biri i Perëndis në një kuptim shpirtëror, jo fizik. Ne e shohim këtë në mënyrën se si e jetoi jetën. Ai shëroi njerëz nga sëmundje, fali mëkatet e tyre, i kthehu në rrugën e Zotit dhe u premtoi një vend në mbretërinë e përjetshme të Perëndis. Ai e dha veten si sakrifice për mëkatet e njerëzve dhe pasi u kryqëzua, u ringjallë përsëri duke e mundur vdekjen. Jezusi tha, askush nuk mund të më heqë jetën, por e lë vetë. Jeta e Jezusit jo vetëm që përmbushi shkrimet e profetëve, por pohoi edhe një herë të vërtetën e fjalës së shenjtë të Perëndis. Profetët thanë, fjala e Zotit është e patëmete, fjala jote, o Zot, është e përjetshme. Vetë Jezusi tha, qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalët e mia nuk do të kalojnë. Jezusi erdhi ta japë jetën e tij në gjithë plotësinë e saj. Por kur njeriu nuk ju bind në kopshtin e Edenit dhe zgjodhi të shkojë në rrugën e tij, veprimet e tij janë ndane atë nga krijuesi. Shkrimet e shenjta thonë se të gjithë kanë mëkatuar dhe paga për mëkatin është vdekja. Kjo ka kuptimin e një vdekje shpirtërore, pra të ndarë nga Perëndia. Ashtu siç siguroi Zoti një dash në vend të birit të Abrahamit, po ashtu ai dërgoi Jezusin, Mesin, të viste për ne. Jeta, vdekja dhe ringjallja e tij kthyen përsëri marrëdhënien midis Perëndis dhe atyre që i besojnë atij. Tashmë, ata që ndjekin Jezusin jo vetëm që i kanë mëkatet e tyre të falura, por janë të shpëtuar nga gjykimi i përjetshëm. Ata janë të sigurt për parajsën dhe do të jetojnë me të për jetë. Jezusi ja jep këtë jetë çdo njeriu dhe e çliron nga pushteti i mëkatit. Kjo nuk do të thotë të ndjekësh një fe, por të zgjedhësh që të kesh besim tek Jezusi i cili thotë: Unë qëndroj tek dera dhe trokas. Nëse dikush e dëgjon zërin tim dhe e hap, unë do të hyj tek ai. Kjo do të thotë të kthehemi tek Perëndia dhe të besojmë Jezusit që ai të vijë në jetën tonë, të na falë mëkatet dhe të na bëjë ashtu siç dëshiron ai të jemi. Nuk mjafton të jemi dakord vetëm me mendje me ato që thot ai. Nuk mjaftojnë as ndjenjat në një çast të caktuar. Ne e pranojmë atë përmes hirit me besim si një akt të vullnetit. Kur njerëzit janë gati të bëhen ndjekës të Jezusit, Mesis, ata mund të flasin me të përmes një lutjeje të thjeshtë. Ndoshta ti je gati tani t'ja hapësh jetën tënde Perëndis. Nëse është kështu, bashkohu me mua në lutjen që do të bëj për të dhe lutu pazë në zemrën tënde. Zot Jezus, kam nevojë për ty. Faleminderit që vdiqe në kryq për mëkatet e mia. Unë i rrëfej dhe pendohem për mëkatet e mia. E hap derën e jetës ime dhe të pranoj ty si shpëtimtarin dhe Zotin tim. Faleminderit që mi fale mëkatet dhe më dhe jetën e përjetshme. Më bëj ashtu siç dëshiron të jem. Ndërsa bëhem një nga ndjekësit e tu. Amen. Për ata që janë të tij, të Jezusi tha, delet e mia e njohin zërin tim, unë i njoh ato dhe ato më ndjekin, që të përjetojnë jetën me bollëk, të cilën ai ua premtoi, ndjekësit e tij flasin me Perëndinë çdo ditë në lutje dhe lexojnë ose dëgjojnë në fjalën e tij. Ata u tregojnë të tjerëve për të dhe takohen rregullisht me ata që e duan dhe ndjekin atë.
Mos haro premtimin e ti të mrekullueshëm. Mua më është dhënë çdo pushtet në qiell e në tokë, dhe ja, unë do të jem me ju gjithë ditët deri në mbarim të botës.